tu nombre. Fjallën e kalojmë të forca sigurisë Kosovës. Për nderë të dëshmorëve të kombit,
Derime! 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 Ta të vabe, dhe së pak të amurë në nështë, ta bërë? Da, mirë, shumë. Tero! Familjet të dëshmoreve të ushtrisë shërbëtare të Kosovës, të nderuar veteranë dhe invalidë të UÇK-s, të nderuar kryetari i komunës së Prizrenit zoti Shaqir Totaj, të nderuar klerik fetar, të nderuar policia e Kosovës, të nderuara forca e sigurisë Kosovës, të nderuar përfaqësues të partive politike, të nderuar pjesëmarrës. Me 14 dhjetor të vitit 1998 në malet e Pashtrikut u zhvillua njëra ndër betejat më të ashpra dhe më të përgjatshme të ushtrisë shërbëtare të Kosovës kundër forcave ushtarake serbe. Në këtë betejë morën pjesë 154 luftëtarë të ushtrisë shërbëtare të Kosovës, të udhëhequra nga Muj Krasniqi, komandant Kapuçi, kundrejt forcave shumë të numërt dhe shumë të armatosura të një ushtri përjetësisht në historinë më të lavdishme të Kosovës. Prandaj sot jemi mbledhur për të përkujtuar epopeën e lavdishme dhe për të evokuar kujtime kenarie për të gjithë ata që u zhvillua në natën e 13 dhe 14 dhjetorit vitit 1998. Sot në 23 dhjetorin e epopeës dhe betejës e Pashtrikut kujtojmë dëshmorët: Muj Krasniqi, Ali Krasniqi, Kadreja Demaj, Fadili Rashiti, Afrim Musliu, Selim Selimi, Arben Hyseni, Hafir Bajrami, Gjeladin Gjeladini, Ramadan Elshani, Astrid Bityqi, Gjevat Thaqi, Beqir Gashi, Bekim Bityqi, Ilir Aslani, Rifat Mëziu, Muhammed Dërvishi, Sulejman Elshani, Bashkim Krasniqi, Isa Olluri, Enver Olluri, Qamil Olluri, Mevlan Hoxha, Qen Qenaj, Faton Gjulani, Gani Elshani, Gani Zogaj, Hysen Bujupi, Hazir Kryeziu, Luljeta Shala, Kadri Gashi, Naser Kelmendi, Agim Ziu, Agron Mehmeti, Maliç Karaçica, Veli Balazhi, Besim Çarri, Hysen Kajtazi, Isa Morina, Mentor Ibriçi dhe Avni Kutlovci. Lavdi të gjithë dëshmorëve të kombit. Lavdi! Të ndëruar pjesëmarrës të këtij kubimi përkujtimor, ushtria shërbëtare e Kosovës është emblema më domethënëse dhe me kuptim plot e tërë historisë lavdishme të popullit shqiptar. Falë sakrificës sublime të gjithë atyre djemve dhe vajzave të Kosovës, të cilët kishin rrokën, armët dhe mbanin me krenari uniformën dhe emblemën e UÇK-s, ne sot gëzojmë lirinë e kërkuar shekuj me radhë. Të ndëruar pranishëm, tani më lejoni ftojmë para jush për fjalë rasti kryetarin e OVL-së UÇK-s Degan e Has, zotin Gjevdet Thaqi. Ishtë ushtrisë lirimtarë të Kosovës, përshëndetje veçanti shkon një ndërthemeluesit kryesor të ushtrisë lirimtarë të Kosovës, zotit Nait Hasani. Përshëndetje një ndërthemeluesit prap kryesor që ishte në gishta, zotit Bislim Zogaj. Përshëndetje zotit Totaj. Përshëndetje zotit Ismail Latifi. Në emër të organizuesve të veteran Dega e Hosit, të veteranëve Dega Hosit, jemi mbledhur sot të përkujtojmë një epopë, një betejë e cila u zhvillu në 14 maj me dhjetor 1998. Para si ti pak të alebëraj një farë në emër të organizuesve, ju kërkoj folje për kushtet. Një kritik direkt i shkën se na vjetë e kemë bojë marveshje me kuvendin komunal të Prizrenit, e kanë posë në tavolin, dje kemi qenë këtu rrugë ka posë mu në shu, nuk është në shu, shtu që zotit tojtë ata merë për 4 vitet ashme si kritik
edhe shumë me vend, që të pastrohet rruga edhe familjar, sepse ngjarjet këtu janë ngjarje të veçanta. Nuk janë të rastit, pikrisht këtu janë ngjarje të veçanta. Ushtria Shlimtare e Kosovës, siç i përmendën dy figurat që i kemi mesin tonë, ishte krijuar në gishta. Ko pas kohe, është orë duke u rritur. Komponenti më i krasniqit e qenë ka qenë një formacion i organizuar që nga themelimi i UÇK-s. Qenë qenaj edhe më i krasniqi ishin si mishi për thoni. Ushtria Shlimtare e Kosovës, duke u masivizuar në ku, duke u masivizuar në ku, dhe duke u rigrupuar në ku, prap, nga dje matë besnik të venit, u erdhë e gjetën fatin që të bi në këto molet të pashtrigit në një luftim, minisit e garnizonit të nishit. Asë kanë pas balavacime me forcat policore, asë paramilitore. Minisit matë përgaditna që i kështë fu Serbia 3 ditë para ngjarjes, i kështë fu me urdhën të Beogradit pa djenin e komandës në Kosovë. Do thotë ka qenë një luft e përgjakshme në mes forcave Jugoslave edhe ushtrisë shlimtare të Kosovës. Kështu që në molet të pashtrigit o zhvillu një betej të cilët i ka pri muj Krasniqi, një ndërta komponenti qenë qena, sepse nga 96 në ndurë, ka qenë i përzjedhën nga shtobi i përgjëshëm, i kuës, qenë qena edhe 3 djemë në hasë për kalimin e ushtrisë shlimtare të rritet, të masivizohet, nuk ishte rasi, nuk ishtin djemë, nuk ishin djemë që ishin rëgrupu rasisht, po ishin djemë më besnik të ushtrisë shlimtare të Kosovës, më shtatorit, rëgrupimi që është bon, prap është nisë me ata djemë që rritin besnikrin, edhe në banën sot krenor, e në banën sot krenor me General Major Enver Sikoqin, me këta djemë dëshmurës, me këta vlozën dëshmurës. Kështu që lufta ka qenë dhimshme, lufta nuk në pa krenor, pos kësoj uniforme dëbukur, pos kësoj lirije, edhe pos familjarë të dëshmurëve, edhe ne që në edhe mundësia, mi dhonë dy fjolë për këtë dhenë. Lavdi dëshmurëve, respekt, u shrishin të kësurës. Në hamëndrojmë kryetarin në ovelës, sotin Thaqi, kursë. Krasniqi,
Pushka e parë në kli, që në kur në krisi. Ja ushtim je, hajde në qjene, veri lirije, kushtrimi ka sjene. Do që rritja i shtatin, brehe të gjeshe se patiatin, pripshin më të dhe më i liri, o që gjaferi që vete rriti. Pjesëmarrës, me këtu dua t'ju falenderojmë për pjesëmarrjen tuaj edhe për mbyllim këtë akademi përkujtimore shijimin e festa tjera. Lavdi dëshmorëve. Përshëndetje, rasim beshe.